tregon se ka gjetur punë në internet Alesia Peleshi për plaset me ndjekësit. Si që ndodhë shpesh, Alesia Peleshi ka bërë një bised me ndjekësit në rjetet e saj sociale mjaft të populluara. Dikush i ka thënë se do një punë dhe Alesia ka ndarë eksperiencën e saj duke i treguar se ajo e ka gjetur punë në një faqe online internet. Pas kësaj, nuk kanë munguar ndjekësi që i kujton se është vajza e ministrit dhe që ka gjetur punë internet, nuk e beson as një bebe kopshti, shprehet ai. Por Alesia është revoltuar dhe i ka kthyer një përgjigje të kopsitur. Me logjikën që pas këti, bebe kopshti qenke, unë e kam thënë shumë herë, por po e them prap, unë nuk eci me kulturën e prapambetur, baba i suksesshëm, fëmijë suksesshëm. Suksesi prindrit nuk është suksesi fëmijës. Nepotizmi nuk ekziston në kulturën e familjes time. Në momentin që fëmia nuk ka eksperiencë pune, nuk ka aftësi, nuk ka vullnet, nuk di të nxjerrë një 5000 lekësh vetë, jo vajza e ministrit, por vajza e presidentit Amerikës në jetë nuk ecën dot përpara në jetë. Asgjë që të vjen gati nuk të vjen për mirë, sepse e zëm që qenë ka kështu që thua ti që e kam babai në pozitë dhe nuk kam nevojë të punoj. Por kur mos ta kem më babain ministër, ku do përplasem unë, nëse gjithë këto vite parazitoj, shprehet Alesia Peleshi.